Bashkimi Evropian, po edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk janë kundër Serbisë. Po po e përgdhelin pak si shumë Serbin. Po i bën koncesion pas koncesion. Edhe mos në shkrimi dokumentit kësaj marrëveshje së fundit, dokument propozimit franko-gjerman si u quajt, po që u adaptuar edhe nga Bashkimi Evropian, nga 27 shtetet anëtare, nuk është në rregull. Pse? Në qoftë se arrihet pajtimi, dakordësimi, pse s'duhet të nënshkruhet? Dhe pse përfaqësuesit e Bashkimit Evropian, po edhe i State Departamentit nuk thot, zoti Vučić që duhet ta nënshkruan, ja u pajtuhet me këtë. Pse se veni firma? Që do të thotë kjo? Është koncesion kjo. Koncesion edhe i madh. Bile edhe nuk e thonë mjaftushëm. Nuk e thonë. Tjetra, unë e di që Perëndimi, ka jemi orientuar në ashtu, e thashe dhe sonte, është orientim strategjik i kombis shqiptar dhe i Shqipërisë dhe Kosovës, është interesuar në mënyrë jetike të nxjerrë Serbinë si një nga shtetet më të mëdha të Ballkanit perëndimor nga tutela e Rusisë. Po Serbia s'po i aplikon masat të sanksione e Rusisë. Profesor Agimi, mund të vinë një ditë që të ketë paqe me disë serbëve dhe shqiptarve? Unë uroj që të vijë dhe shpresoj se mund të vijë, nuk dia do të arrij brezim. Popujt e Ballkanit do të mbledhin mend. Do më thënë, lufta së është mirë për kërkën. O stadion që i gjykohen në Hagë, e tha fare bukur, Recep Selimi. Tha, lufta së është mirë për kërkën, nësë kemi shku për qefit luftëm, lufta në është imponuar. Kemi prit, dhe një ditë kemi rrokur armët të mbrojmë pragun e shtëpisë.